Festival në 11 Francesc Radi këndonte Vietnamit si amerikanët edhe këndonte kështu, sepse kënga u kritikua pikërisht për këtë, apo ja, Franco? Po, pikërisht për këtë u kritikua. Një këngë proteste. Po si i këndoje Vietnamit si amerikanët? Se në basë të vërdet i ke këtuar si amerikanët. Thjesht me gitarë. A ju kritikua më shumë edhe për timri zërit, thoshin, shikoni, interpretimi Francesc Radit veshin Celentano, zërën e Celentanos, veshin edhe këngën timet në shikofa. Është e njëta, është identik. Po thuaj se të njëtat njëra. Të njëtat njëra. Po kënga ishte absolutisht, i njërë thjesht. Si ishte, ma në kujto pak. Nuk e kam dëgjuar në njëherë këtë këngë. Mora shokët shkuam në park. Me gitarën urur të kriston, si kënë me shokët e mi. Por dhe zëri nuk ishte i len, me gitarën nuk binde i len. Më than shokët qëfar gjeti këtë matë, mos të zemë t'i qka ti në banë. Në Vietnam o shokë, bombarduan prapsonëtë, shqetësimin tonë, në gitarë të këndonë. Shqetë shimin to nga kitarë të këndonë. Franco, është e vërtet, ngjyra e zërit është si Celentano. Ashtu edhe ti e? Po, po. Dhe në këtë pikë kam pasur absolutisht të drejt ata njerëzit e mëdhenj të byros që e kanë gjykuar këtë si ngjashmëri. Shiko, Nida, zëri ime është ky. Zëri ime është ky. Ndoshta unë të Celentano kam gjetur atë ngjyrën e zërit tim, edhe karakterin e zërit tim. Sepse pothuaj se të gjitha këngët e Celentanos unë i kam kënuar me dëshirë, ma më duke si kur janë bërë për mua. Sepse i përshtaten pak a shumë natyrës e zërit tënd. Për mua nuk është imitim, sëse imitoj Celentano. Unë këndoj Frankon, gjithmonë me zërin tim. Frankon, bas kësa periude jetë ajo të ndryshoj, dhe qëfar ndodhi saktësisht, u shkëputë totalisht nga muzika, për sa vita? Shumë. 20 vite? 20 vite. Nga 73-shi dherë në 81-shi. 20 vite pa muzikën besoj në skenë, sepse besoj në jetën tënde. Pa muzikën në skenë. Ti muzikën nuk e ke lëshuar në asë një sekundë. Normal. Të ka shoqëruar. Pa ata disa gjëra të vogla, brënda kornizës, po nuk ishin të mijat, të ndajtë. Kjo ishte periudha që e njërë me Teftaradin. Po, kjo është atë periudhe që u njoha dhe me teftë. Edhe ju kryuat familje gjatë se periudhe, karjera mbeti në hje? Sa kam qenë atje, jo. Sa ke qenë atje, jo? Jo, me teftën jam johur atje, dhe pasaj, kur kam ardhë në Tiran, jemi afruar më tepër. Kur ke ardhë në Tiran, i afruar më tepër, qëfar të pëlqeu të tefta? Tefta ka qenë dhe është një grua shumë e bukur. Si e shiket ti në atë ko? Shiko, është vështirë të flasësh për gruan tënde. Gjo e më vështirë është, plasisht për gruan, ju e njifë një teftën bile më mirë, se sa unë. Sëpse njerëzit e ekranit edhe të media se njohin më mirë, sëpse ajo në fakt është profesionit tuaj. Po, të tefta, normal, një mashkull, një burë, e pëlqenë të tradicionalen. Tefta është një grua tradicionale. është një grua që i bënd të gjitha. Bën shpinë, bën profesionin, bën fëmijet, bën njerëzit, bën është tolerante në shëqëri, në njerëz, dhe ka shumë veti. E pëlqente tefta besoj artin tëndë? Po normal që e pëlqente. E pëlqente, da e pëlqente, shiko se ne në përgjithsi qiftet janë të kundërt në karaktere. Të gjitha qiftet janë të kundërt, janë mentalitetet ndryshme. Shijet ndryshme. Ndoshta dhe besimet ndryshme.
por i puth, i puç ajo, ajo familje normal që është ajo. Po ajo që është toleranca. Në qovë se një familje ka tolerancë, në qovë se burë ose gruje është tolerant në vetë vetë, atëherë një familje... Do tjetë e shëndoshë. Dhe në qovë se është shëndoshë familja, atëherë dhe shëqëria është shëndoshë. Absolutisht. Dhe fëmijët janë të shëndoshë. Edhe po që shëqëria shëndoshë, atëherë dhe do ishim ndryshe, edhe jemi ndryshe. Në qovë se të gjithë do kishim tolerancë në familje tona, edhe në mardënjet me njëri tjetëri. Prandaj them, sepse janë gjithmonë dy karaktere të ndryshme në bashkë, në martesë ose në mardënjet bashkëshortore. Është i moment, po theme, është i vështirë. Sepse dy këto tipe do të merren vesh me njëri tjetën. Dhe do të duhet të merren vesh me njëri tjetën për gjatë gjithë jetës. Për gjithë jetës. Edhe prandaj është vështirësia. Prandaj duhet edhe zgjuarësia, duhet civilizimi, duhet ajo qytetaria që themi shpesh ne, sepse një njeri qytetëruar di edhe të zgjidhë edhe problemet e ndryshme. Franco, në 93-shin u riktheve përsëri me muzikë. Si ishte kthimi? Ka qenë i vështirë. Ka qenë i vështirë sepse isha para një përgjegjësie, çfarë do të bëj unë? Unë kisha një emër tashmë. Më njëni të gjithë. Duhet të bëje një gjë, po aq të mirë sa ishte, sa mbaj mend emri dhe muzika e Francesc Radit. Me dy tre këngët e viteve 70, prandaj duhet patjetër që duhet mendohesha mirë kur të dilja. Unë në fillimet, them drejtën, nuk dojta fillim mas viteve 90 direkt, sepse ka qenë periudha edhe emigracionit. Do të pranojmë. Ke lëvizur në emigracion? Jo, kështu në mënyrë të gjatë, po... Ke pasur tentativa për të shkuar edhe për të punuar? Jo vetëm, po të gjithë artistët shqiptarë ikën, filluan të lëvizin në emigracion, gjithë muzikantët, artistët, gjithë që ishim ne në radio, po themi, Shpëtim Saraci, Kastrio Tusha, grupe... Ty, nuk të eci, Franco, në emigracion? Nuk u përshtate do të? Jo, unë nuk shkova të për të ndejtur. Unë shkova thjesht për të punuar. Gjenja punë, për shemë, një muaj aty, dy muaj aty. Kam shkuar në Itali, në Zvicër, në Greqi, Suedi, dhe më thënë, po punonja për një ko të shkurtër. Në fillim kam shkuar në Greqi. Shkova për vizit me teftën, dhe më një gjoj një grek aty, edhe tha, di, tha, shumë këngë nga këto ti? Tha shumë, po, di, këngë tuaj, a i donë të këngë tuaj, thëjdu. Dhe të propozoj që droja aty? Dhe të propozoj, tha, kemi një lokal, tha, në Igumenis, dhe më mbajti ai një muaj, po themi. Aty u bashkuam, pasaj, se ka një histori të bukur me Igumenisën, u bashkuam me dirigentin e Radio Televizion Shqiptar, Ferdinand Deda, Alfons Balici, Klement Marku, edhe Zeqi Sulkuqi, ishin katër instrumentistë, ku bashkuam, punuam bashkë në Igumenisë. Njëtin lokal. Unë këmtarë ato instrumentista. Imaginot është këti Ferdinand Deda, dirigenti i parë i orkestës së Radio Televizion Publik Shqiptar, Radio Televizion Shqiptar... Ka një histori të bukur aty. Punoj, më thonë, me fizharmonik. Aty, ku shë mërë të vest aty, nga ato greket, kur i thonë të që jemë, si ka mundësi, dhe ti të vishë këtu. A biteshin, që kënë këndonit atëre? Atje bënë një repertorë, të ndryshëm, këngë italiane, të huaja, po edhe këngë greke. Në të kohë, ishte një këngë në Greqi që këndohështi, ishte një këngë që shuat Greko Maskara. Atë këngë ishte një grekë që këndon të Janis Miljokas. Ishte një këngë e guximshme dhe mua më bëri për shtypje, thë, si ka mundësi vetë... E kënduat? Vetë Greku, thashën... Artikulon... Po, artikulon Greko Maskara, dhe mu. Edhe të këngë mësova, unë faktat, ajo ishte një këngë edhe vështirë, jo vështirë, po edhe nga teksti, duke që ishte pak si latine, ca fraza italisht, ca gjëra këshu, e këndovëm, e mësova të këngë, e këndume, e kënoqim aty ne. Po si duke dhe ti, ati pronarit... Nuk i pëlqeu? Nuk i pëlqeu, fort dhe jo. Dhe erdi një ditë, dhe gjohë këtu, tha Francesca, ato këngën Greko Maskara nuk do të këndoni me. Mos e këndoma. Zdo të këndoni me. Dakord. Franco, ti e shkëputur gjithë kësaj kohë dhe nuk e bërë muzikë. Të frikson fakti që kur të kthehesh, duhet kthehesh pa tjetër me diçka shumë të mirë? Qëfar të kalën pas? Të mos prodosh dhe të mos... Kjo me shqetson gjithmonë, sepse duhet të bëj gjera që...
të jenë në një nivel ndoshta me ato që kam bërë. Apo më të mira. Apo më të mira, ose të paktën duhet bie poshtë, edhe kjo më frenon të drejtën. Po nuk besoj që njerëzit nuk duhet të presin që Franco do të dalë me një këngë. Kam bërë, për mos mendej që kam bërë disa punime. Unë kam dashur gjithmonë që shumë hite botore t'i bëj në gjuhën Shqipe. T'i përshtasësh. T'i përshtasësh, në gjuhën Shqipe, sepse shumë këngë, këtë punë e ka bërë italiani, e ka bërë francezi, e ka bërë spanjolë, më thënë, i bëjnë këngë hite, i kanë përshtatur në gjuhën e tyre. Unë bëra për shumë atë, ishtë edhe të Portokalia, kanë qenë me atë think, pas të bërë në Shqipë. Kam bërë një këngë tjetër, Kishlinjët e Bardha, e bërë në Shqipë, dhe bërë tekstin vetë. Edhe me këto gjëra je marrë, gjithë se kohë? Je marrë, kam bërë një dy punime populore, se muzika populore më pëlqenë, fakt, edhe kam dëshirë edhe që ta rinovoj edhe ta modernizoj për mirë, jo për ta shëmtuar. Po për t'i futar to, ndoshta, ca disa gjëra më profesionale. Ne jemi në fund, tani. Do të mbyllim me Greco Maskara, sepse ai pronari lokalit nuk ka mundësi sot të ndaloj që ta këtosh atë këngë. Ja, shikom edhe mosta keq kuptojnë, në fakt. E Greco Maskara, në përgjithësi, unë kam simpatit madhe për muzikën greke, për popullin grek. Për pak humor. Jo, ashtu është fakt, se ne kemi pas fatë fakt, kemi pas edhe Greqin dhe komëshi. Gjithmon ka përqyër muzika greke. Shpesh jam drejtuar asaj për shumë, gjëra ka këmtarë shumë të mirë, dhe është ka knajtësi, është që funja funde ne 1 milion shqiptarë, duket. Janë akoma, duke jetuar edhe punuar atje me gjithse në ditë vështira. Janë integruar, pra, kështu që populli greki i ka pritur dhe i pretë dhe i respekton. Me gjitha të Franco, Greco Maskara është një këngë bukur, e mbyllim me atë. Circo, baranga, firma greca, tento, muriela, angaria, grande maestro Taradozzo, razza, baruma, omeleta, istoria. Grande maestro Caravoglio, razza baruma, omereta e storia. Mascara, greco mascara, mascara, greco mascara, mascara, greco mascara, mascara, greco mascara. Amata capitale,